E shikues nderuar, do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për situatën e zjarreve, por edhe mënyrën e përfshirjes së ushtrisë në të. Është bashkuar me mua në studio zoti Xhemal Gjunkshi, që është i shefi shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura. Komandant, përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit ju që më keni ftuar për të marrë pjesë këtu. Do doja nga ekspertiza juaj, si e keni parë përfshirjen e forcave të armatosura në këto operacione për shërbim në flagëve. Dihet që ka patur një mungesë të theksuar të bazës materiale. Ka qenë i përhershëm ky problem apo është një keq menaxhim i resurseve? Tani, si që jemi në tjeni, problemi kryesor i zjarëve që kanë rënë në Shqipëri, pra i kësaj fatkesi, e këtyre fatkesive, është ka të bëjë ratë parë me mos menaxhimin e sakt, mos menaxhimin e duhur të strukturave përgjegjëse të kësaj. Ka një munges neglijence, munges koordinimi të strukturave, menaxhimi dhe sigurisht të gjitha këto janë të lidhura zinxhir. Prandaj edhe shkaqet nuk janë kaq të thjeshta. Shkaqet kanë të jenë pasojat që strukturat përgjese ndodhen në këtë situatë, në këto kushte. Do të theksoj që nga ana e qeverisë nuk është marrë pothuajse as i mas, por të vënë në gatishmëri mjetet luftarake, si që janë rrasin nga helikopterët, të cilët mund t'i përdorim në këtë rast. Kam pas plotësisht kohën e mjaftueshme, të nevojshme, që këta helikopter që disponon sot forca armatosur të ishin në gatishmëri. Ka një numër të sakt, në mos gabojë, në rreth 17 mjete ajrore, apo jo? Jo, janë gjithsej 22 mjete ajrore, nga 22 mjete ajrore janë vetëm 3. Tani, të përdorshëm për operacionet. Vetëm 3 mjete ajrore të cilat po operojnë konkretisht për menaxhimin e kësaj situatë, të gjithë këtyre zjarëve që kanë rënë në territorin e Republikës së Shqipërisë, por që kryesisht është e fokusuar në zonën e Vlorës. Pra janë të gjithë helikopterët të përdorshëm për operacionet tilla? Absolutisht, apo? Jo kur. Po e them, po e theksoj. Nga 22 helikopterë që disponon forca e armatosur, sot, në këto momente që ne po komunikojmë dhe përballë publikut, janë vetëm 3 helikopterë të gatshëm për të operuar. Dhe nga këta është një helikopter Kuger dhe dy janë helikopter tjerë. Okej, pra mund bëhet më shumë në këtë drejtim apo është maksimumi? Duhet ishte bërë. Në momente në cilat e ndodhemi, shteti ka falimentuar. Shteti nuk i disponon këta helikopter. Kemi një kontradikt të deklaratave të ministrave të mbrojtjes, të ishtë ministrës mbrojtjes, të zëvendës ministrës dhe ministrës mbrojtjes aktual. Ministrës mbrojtjes, ish ministrës mbrojtjes, deklaron para disa vitesh që Shqipëria ka rritur me 12 herë kapacitetet për menaxhimin e situatave për të emergjensave civile në vend, duke bërë show. Ndërko, kemi deklaratën e zëvendës ministrës mbrojtjes, e cila thotë që helikopteri është për riparim. Kemi deklaratën e ministrës mbrojtjes që këta helikopter që janë vetëm 3 thot kemi, kjo është më i saktë se thot tregon një realitet. S'ka se si ta shpik. Të tjerët nuk janë përdorur, apo mund modifikohen për të përdorur. Të tjerët janë jashtë gatishmërie. Nuk janë aluku fondet e duhura për t'i vënë në gatishmëri dhe për t'i patur të nevojshme, siç është rasti konkret sot ose në një situatë tjetër, sepse kjo është fatkeqësi natyrore. Dhe fatkeqësitë natyrore nuk kemi ne në dorë. Por ne në linjë të drejtë, në linjë të tyre që të marrim masa. Prandaj janë strukturë përkatëse që të bëjnë një planizim, bëjnë një menaxhim dhe në momentin kritik që është i nevojshëm, këta mjete, këta resurse të vijnë në dispozicion. Por çfarë ndodh? Gjatë këtyre viteve nuk bëhet fjalë vetëm për helikopterët, të cilët janë gatishmëri, janë jashtë gatishmërie. Pra vetëm rreth e kam cilësuar pak më parë, vetëm rreth 15% e mjeteve ajrore janë të disponueshëm. Gatishmëria është gatishmëria në terma ushtarak është në nivel më të ulët që ekziston dhe që ka ekzistuar në këto 30 vjetë demokracie, duke bërë fjalë pastaj për sistemin tjetër. Zoti Gjunkshi,
Mjetet aerore, hidroplanët dhe helikopterët janë teknologjia më lartë e shuarjes së flagëve, të paktën që përdoret edhe në botë. Po për mjete më të thjeshta, disponon ushtria të tilla, pasi dëgjuam edhe kreun e emergjencave civile, një deklaratë që u bë virale për të përdorur motosharrat, lopatat apo ku e diun se çfarë në këto operacione. Pra, si funksionon, si bëhet përfshirja e ushtrisë në operacione të tilla? Përdor mjete të sajat apo përdor mjete të huazuara? Tani struktura e forcave matosur është ka përveç forcave përkatëse, ka dhe emergjenca civile, të cilat ka kaluar në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes. Rasti konkret. Por forca matosur disponon ka dhe disa reparte të mbrojtjes rajonale, të cilat janë të disponueshme në momente të caktuara për të vepruar, për të ardhur ndihmë pikërisht për përballuar një emergjencë civile. Kjo strukturë që është pra struktura e emergjencave civile ka një pra kërkon një trajtim shumë të gjerë. Duhet të them sepse ka një handicap në ligj që është kriju. Në rast se kreu emergjencë civile është në varësi të Ministrit të Mbrojtjes, strukturat poshtë, të cilat janë në të gjitha qarqet, në të bashkitë e vendit, dhe për cilat deklarohet që ka një buxhet 3-4% që është alokuar për emergjencë civile, këta struktura që janë poshtë, pra në bashkive, nuk varen nga, dhe nuk kanë as emron, as financon nga kryetari i emergjencave civile. Në kohën, pra dikur më përpara, ka qenë një zëvendës ministri i cili përgjigjesh konkretisht për këtë çështje. Sepse kanë bashkitë kanë lidhje me prefekturat. Prefekturat kanë lidhje me ministrin e rendit, nuk kanë lidhje prefekturat me ministrin e mbrojtjes. Që kështu, por kjo është një çështje thjesht për të mbuluar një mekanizëm që është përdorur nga kjo qeveri për të rrit artificialisht buxhetin e mbrojtjes dhe për të thënë që ky fond kaq milion lek, i shtohet buxhetit të mbrojtjes dhe nga 0.6, 0.7 që ka pas në 2014, në 2017, 0.8 në 2019, tani ka vajtë 1.2, 1.3% e GDP-së të mbrojtjes. Dhe kjo rritje është një rritje artificiale, një mekanizëm që është përdorë për të hedhë hyjsyve, por që në realitet duka të bëja spak me problemin e zgjidhjes direkte të situatës dhe situatës që shkriju dhe situatës që të kryohen, ose që mund të kryohen. Zotë Gjunkshi, u pyeta edhe në fillim të bisedës nëse ka qenë një problem i vazhdueshëm, çështja e resurseve dhe materialeve, apo është i tanishëm. Për shembull, në periudhën që ju drejtonit forcat armatosura, sa kapacitet aerore kishit për shuarjen e flagëve dhe për çështjet tjera? Në kohën, unë do të them që ne kemi qenë në nivelin më të lartë të gatishmërisë. Kemi pas situata shumë, unë i sjell në vëmendjen time dhe për publikun, si ka qenë rasti i zjarrit që ka rënë në malin e Dajt, por kemi bërë një menaxhim perfekt të shkëlqyer. Kemi angazhuar mbi 1300 forca direkt në terren me një organizim të përsosur, me helikopter, me prapë gjitha mjetet. Kanë qenë më shumë se 3 helikopter? Ne kemi pas sigurisht që helikopterët janë shtu, sepse ka periudhe për cilën bëjmë fjalë ka 8 vjetë, dhe në 8 vite afat kohor, është rritur modernizimi. Modernizimi cili patë që planifiku dhe patë vazhduar që në periudhen që isha më nësi shefi shtabit të përgjishëm. Dhe shumë mjetët, si që janë helikopterët Kukër, të cilët kanë artë të plotë si paket, janë bashkangjitë, gjëtë cilën e nuk e kemi patur gjatë kohës që unë kap drejtu. Pra kemi pas munges të kapaciteteve operacionale. Por, nësë të ka pengua absolutisht, asë i gjoj që ne të bëni menaxhimin e fondeve dhe në mjetë atyre parave të gjenim vendi që të shkonin dhe të desinoheshin pikrisht për të zgjidh dhe për të përvallu situatat të tila. Dhe ne kemi përvallu me shumë sukses, për këto jam shumë krenar në lidhe me këto. Por, këtu duhet të them që rase është vepruar në këtë formë gjatë periudhës që ne që unë kam qenë në drejtim, është e kundërta sot. Kemi rastin e ministrës mbrojtjes, ish ministrës mbrojtjes, e cila është denoncuar dhe nga Partia Demokratike, helikopterët e forcës armatosur i ka përdorur për fushatë elektorale, për nevojë partijake. Në Dibër janë mbi 150 fluturime për një vit, zonja që ka fluturuar. Janë 150
Pra llogaritë orë të punës, llogaritë kostet e shpenzime që është mbi 5.600 euro një orë fluturimi, që ka bërë të në rrasë gjithë këto shpenzime, gjithë këto para që në hargju, për një individ, për cilën dosja në lidhe me këto abuzime, ndodhet dhe spak, dhe spaku nuk ka marrë asë një hapë, asë një veprim, për të ndëshku, për kundra zimë të nëzirët pa fashme, nëse të to që jo, nuk është, nuk përbën problem, përbën shumë problem, sepse djeka që një ditë e zezë, djeka që një ditë e trishtushme për gjithë qytetarët e këti vendit, për gjithë vendit tonë, patëm një humbi jetë e njëriju në Gjirokastër, mos presim të humbi, të mbasi njëtë njëzish dhe autoritetet përgjese ose strukturat përkase, si që është spaku, apo tjerë të veprën lidhe me abuzimet ekstreme që ka bërë ish ministri i mbrojtjes ose të gjithë ministrat që këti kabineti qeveritar. Pra këto para nuk kanë vajtë për të menaxhu situatën. Kemi rastin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të cilat u jemi shumë mirë njohës, kanë dhënë 360.000 dollar pajisje, pikërisht në ndihmë të përballimit situatës të emergjensave civile. Po shteti shqiptar, çfarë ka bërë? Po kjo jetë njeriu që humbi dje, pse humbi, a ka një analizë të kësaj situate, kush janë shkaktarët, kush janë fajtorët, kush janë përgjegjësit? Këtu kemi të bëjmë me mungesë të plotë transparencë. As unë, as ju, dhe as qytetarët e këti vendi, as kush nuk di. Nuk ka informacion aktualisht. Sa helikopter janë në veprim, sa forca janë në veprim, çfarë mjetësh janë në veprim, ku janë vatrat e zjarit, cilat janë situatët për të nxehta, kush sa janë eliminu, kush është pra drejtuesi i këtij operacioni, sepse kemi një njoftim nga Ministria e Mbrojtjes që kanë dalë mbi 500 trupa në teren për të vepruar. Pastaj mos flasim për situatë shumë vështirë, qoftë pilotëve që operojnë, qoftë trupave që janë në teren, të mungesës të pajisjeve që ata përdorin për të vajtë në... për të përballuar me zjarin, është mungesën e ushqimit, sepse ne vërtet u kërkojmë atyre që ata të kenë rendiment, të kenë lëvizshmëri, të kenë mbrojtshmëri, të kenë elasticitet në kryerjen e atij operacioni, por mbështetja logjistike për ta, e them me plot gojë, përballë publikut, është as pak e mirë. Do të gjungshi, një tjetër lajmë që ishte disi shqetësues, lidhet me faktin se flakët u afruan rreth 30 metra në afërsi të Pashalimanit, një nga bazat më të rëndësishme ushtarake në vend. Sa rrezikshme do të ishte diçka e tillë në rast se do të kishte një përparim të mëtejshëm të flakëve? Çfarë rrezikoi? Në këto kushte, aktualisht ndodhin përballë fakti që zjarri nuk arritur dot që të depërtojë dhe që të futet brenda bazës. Pra kjo është një lajm shumë i gëzuar dhe që duhet vlerësuar. Pastaj përpasoj sigurisht ne të gjithë jemi së bashku dhe punojmë së bashku dhe duhet punojmë së bashku për të ruajtur jetën e qytetarëve të këtij vendi. Duhet punojmë së bashku për të ruajtur pronën publike. Duhet punojmë së bashku për të ruajtur pronën private të qytetarëve të i vendi. Duhet të urojmë jetën atyre. Pra, ne duhet jemi të regojmë me të vërtet që jemi shtetë. Që edhe qytetarët tanë të ndjenë të mbrojtur, të ndjenë të sigurt. Dhe mos shkojnë, dhe mos të presi që flakët të deportojnë të afrojnë 30 metra, apo të deportojnë në familje të tyre, apo shpite të tyre që më në fund përbali me një që ato të bënë shkrum dhe hi. Në mësë medet asë gjë, është shumë e rëndë. Janë mësimet dhimshme qovë dhe nga tërmetet, por edhe nga flakët që ka realisht nevoj për një përmirësim dhe këtyre aspekteve pra të kundër përgjigjes nda i fatkesive natyrore? Sigurisht që ka një qendër, qendra e mësimet në zjera, por realiteti të regon që pamërësish punës teorike që mund tjetë borë, të konkluzionëve që mund tjetë pregatit, mund të këtë dalë, nuk kemi një reflektim të sakt në real, në teren, për balë asaj që pëndohë dhe për balë asaj që pretendohë që mund tjetë marë. Unë nuk vendyshim punë që mund tjetë borë ekspertët, sepse në kemi ekspertë të shëllqyër, ekspertë që janë trajnu
në NATO, pranë vendeve anëtare të NATO-s, kemi ekspertizë të shkëlqyer, një ekspertizë shkëlqyer ka dhënë vetë në gardë kombëtare gjyqësit për trajnimin e forcave tona të armatosura në gjithë aspektet. Dhe sigurisht që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë donatori kryesor për qoftë për edukim, qoftë për trajnim, qoftë për mbështetje logjistike, për rritje kapaciteteve të ushtrisë, qoftë në ndërtim forcave toksore, të forcave zyrtare apo dhe rasti konkret të forcave aerore të dhënies së disa helikopterëve që do të merren më pas etj. Por situata është shumë e rëndë. Dhe kjo emergjencë sigurisht kërkon dhe një kundër përgjigje, kërkon një reagim të menjëhershëm. Le të shpresojmë të taktimit të një drejtuesi, të një lideri i cili të mbajë përgjegjësi për të menaxhuar këtë situatë. Qartë. Me këto tre helikopter që ka forcë armatosur, është e pamundur që të përballohet kjo situatë. Në këtë kushte, rekomandimi im është që qeveria të drejtohet vendeve mike, aleate në Europë, veçanërisht Turqi, Itali, Greqi, për sjelljen e avionëve në mënyrë që të bëhet e mundur. Me tre helikopter është e turpshme që ne të pretendojmë dhe të themi që situata do të menaxhohet. Qeveria do të gjon këtu, falenderoj edhe një herë për bisedën. Faleminderit ju.